Gjykata e lartë administrative ka nxjerr 2 akt vendime që kundërshtojnë mbi 3000 akte të punësimit dhe ngritjes në detyrë, si dhe për lëshimet e pëlqimeve për punësim për të gjitha bazat në sektorin publik, pa pasur në shkrim detyrues të Ministrit të Financës dhe së vendos Ministres së Financave, të cilët janë bërë në periudhën nga formimi i qeverisë teknike deri në ditën e shpalljes së zgjedhjeve. Kështu njoftoi sot së vendos Ministria e Financave Elena Petrova. Bëhet fjalë për 36 punësime me afat të caktuar, 2 punësime me afat të pacaktuar dhe 3 për ngritje në detyrë në Ministrinë e Financave, si dhe janë dhënë pëlqime për të gjithë sektorin publik për punësimin e 1200 personave me afat të pacaktuar, 428 me afat të caktuar, për 1227 kontrata pune dhe për 99 gradime ose ngritje në detyrë. Sipas zëvendës ministres, Komisioni Shtetror i Zgjedhjeve duhet të riprocedojë dhe të shqyrtoj çdo rast punësimi individualisht dhe të marrë vendim. Kjo do të thotë se Ministria e Financave duhet i dorëzoj të gjitha rastet konkrete në KSZ. Vendimet e Ministrit të Financave dhe Sekretarit të Shtetit në Ministrinë e Financave janë të paligjshme në lidhje me vendimet për punësim dhe ngritje në detyrë në Ministrinë e Financave, si dhe vendimet e Ministrisë të Financave për dhënjen e pëlqimeve për punësim në sektorin publik. Të gjitha të bëra pas krijimit të qeverisë kalimtare për organizimin e zgjedhjeve. Kjo është e vërtetuar me vendimet e gjykatës. Me një akt vendim, shton Matej Petrova, është anulluar vendimi KSZ-s, sipas të cilit aktet për punësim dhe avancim në Ministrinë e Financave nuk është dashur të nënshkruhen me nënshkrimet e Ministrit të Financave dhe zëvendës ministres. Me akt vendimin tjetër për anulimin e vendimit të KSZ-s, është vërtetuar se pas formimit të qeverisë teknike, Ministri i Financave në mënyrë të kundërligjshme i ka nënshkruar të gjitha pëlqimet për punësim në sektorin publik për një afat të pacaktuar. Me anulimin e vendimeve të KSZ-s, të gjitha aktet e përmendura lidhur me punësimet në ministri, të cilat nuk janë nënshkruar nga ministri dhe zëvendës ministria, nuk prodhojnë efekt juridik. E njëjta gjë vlen edhe për pëlqimet e dhëna për punësim për të gjitha bazat në sektorin publik, si dhe për procedurat e nisura në bazë të atyre pëlqimeve. Nënshkrimi për punësime, siç tha zëvendës ministria, synon të garantojë se kompetencat diskrecionale të ministrit nuk mund të zbatohen për rritjen e qëllimeve politike dhe i njëjti vlen për të parandaluar manipulimin e vullnetit elektoral të qytetarëve.